Ne jemi të vedishëm për urgjensën dhe nevojëm për konsolidimin e institucioneve pas gjedjeve dhe shpresojmë të arim një marveshje përfundimtare në ditët në vijim. Kështu theksojt në komunikatën e përbashkët të lësët e mëzë dhe vëdejës të cilët gjatë vikendit kanë zhvilluar bisedime në nivel të sekretarve të përgjithshëm të partive. Takimet për formimin e qeveriz dhe të shumicës parlamentare nga këto dy partijet cilësojnë si konstruktive, duke në se gjatë ditës e sotme ës qeverisa ashme eventuale. Pasi të dy partit vendosën parimet të koalicionit dhe përzaktimit e në qeveriet të mundshme të përbashkët të ardhshme, sot ata popunojnë për harmonizimin e programeve fituese të zjedheve të të dy paleve dhe kriimin e një program i pune 4 vjeqar të qeverisë ardhshme, pilotësisht angazhuar për ekonomin, drejtsin, barazin dhe integrimin. Se përkeq përndarjes e përgjecive në komunikat dhe kësohet se në këtë proces ka përparim dhe se në parim është arritur marveshje. Shpëndalja për gjithësive si pas departamenteve në koalicionin e arshëm është duku zhvilluar, një proces në cilin është bërë përparimi parimi mirë dhe është arritur marveshje në parim. Të dy palët janë zotuar të provozojnë drejtësi të institucioneve të përshtachme, të përgjaditur të ndershëm dhe të aftë që do të zbatojnë programin në mënyrë të sukseshme gjatë një mandatit të plot 4 vjeqarë. Nga data 13 gusht ka filluar të rjedha fati një zeditori mandatarit Zoran Zaev për të formuar qeverin. Nga koalicionit ashtë është koha janë deklaruar se i kanë lën radhën bëdëjis për të formuar qeverin, ndërsa kanë teksuar se nuk do të lejojnë të formuajt një qeveri me bëdëjnë dhe pak rëjë shqiptar. Nga anë atjetër, vëmërote pëmënej cilësoj si janë t'i kushtetu e e presidentit për dënjën e mandatit e Zoran Zaevit, ndërsa kanë paralemruar ankesat si e